Partia Demokratike e Kosovës do të mbajë sot konventën në të cilën pritet të zgjidhet kryetari i ri i partisë. Në konventën do të marrin pjesë 794 delegat dhe kandidaturën për kryetar të partisë ka paraqitur vetëm Memri Krasniqi, ndërsa ishte shtruesi detyrës së PDK-s Enver Hoxhaj, dy ditë më parë përmes një konference për mediat, bëri të ditur se nuk do të kandidojë për këtë post.